E teksa tashmë jemi në hapësirën e të ftuarit të ditës dhe do të vjojmë të flasim për kolosin e letrave Shqipe. Me mua në studio është bashkuar gazetarja Arta Marku. Dhe Marku, faleminderit, kënaqësi. Kënaqësi dhe për mua. Unë fillimisht do të nisim këtë bisedë së bashku me një koment se çfarë ka humbur Shqipëria. E kam menduar gjatë këtyre kohëve, gjatë këtyre ditëve sot, e kam menduar vazhdimisht fjalën humbje që është përmendur në mënyrë të vazhdueshme. Dhe po mendoja që ndoshta është një fjalë që duhet vënë në vendin e vet, a është një humbje. Kur bëhet fjalë për kadaren në fakt, edhe për njerëz të përmasave të tij gjithmonë, nuk ka ikje. Pra ka një ikje fizike, çdo njeri në momentin që vjen në jetë do të vijë një moment që do të largohet, patjetër. Por kadareja nuk është më njeri, prej kohësh nuk është më njeri, është një vepër. Është një gjeni, një super njeri, por është një vepër. A ikën vepra? Vepra nuk ikën. Në këtë kuptim, vepra nuk humbet, vepra është e pranishme. Dhe kadareja është një fitore e jashtëzakonshme, një prani e çdo kohëshme, e gjithmonshme, jo vetëm për Shqipërinë, por për gjithë botën, në raftet e librave të gjithë botës, vepra e tij është mbi zotëron. Unë kam sjellë me vete dy libra, njërë nga cilët është Kohë e pamjaftueshme, në cilin e shoqja Elena Kadare ka shkruar jetën e tyre të përbashkët. Flisnim për vdekjen, thot ajo, dhe shumë e bukur, mbyllja e librit është jashtëzakonshme. Biseda për vdekjen, thot, ishte për të, pra për Ismailin, po aq e zakonshme sa gjithë bisedat e tjera, ishte si thua një punë që duhej kryer, nga ato që ishte bërë zakon, ti shënonte në listën e punëve, dhe pasi kryeshin, ajo vinte një kryq. Anash, flisnin për vdekjen, realisht flisnin për vdekjen. Diku Elena thotë që më pyeti kur ktheheshin nga Parisi në Tiranë, sepse atëherë ishte, pra diskutonin për vdekjen shumë herë, ti tani vonë. E pyeste kur ktheheshin në Tiranë, dhe i thoshte a bëhen në Tiranë testamentet, a duhet i lëm testamentet, a duhet i rregullojmë këto gjëra, sepse donte ti vinte pikat mi, siç bëri dhe me veprën në fund të fundit, e shkroi veprën dhe i vuri pikën në një moment caktuar dhe tha unë tani nuk shkruaj më. Të gjithë shkrimtarët thonë që vepra, shkrimi, akti i shkrimit nuk mbaron kurrë. Fillon dhe është e pafundme dhe teorikisht një shkrimtar ose një artist e mbyll veprimtarinë e vet në momentin që Zoti thotë që duhet mbyllur bashkë me jetën. Kadareja në fakt i vuri pikat mbi më përpara, e sistemoi veprën e tij, e futi në një raft, ajo u bë një uri botua në mënyrë të jashtëzakonshme nga botuzi i tij Bujar Hudhri dhe gjithçka ishte gati në momentin që Zoti do t'i thoshte Kadares që eja tek unë. Në paraqit kështu e mendoi ai. Dhe Elena thotë që e kishte menduar këtë gjë dhe gjithmonë ishte diskutuar që ai do t'i kthej përpara. Dhe Elenës do t'i mbetej të jetonte pak kohë pas ikjes së tij. Ka një dialog shumë bukur me Mbesën, e cila i thotë në një moment caktuar Elena Theodorën, dhe Mbesa i thoshte që po tani që ti e ke dorën e thyer, po sikur të vdesësh, atëherë, kush do t'ja bëjë mëngjesin gjyshit? Ky ishte një problem shumë i madh sepse Elena ishte ajo që kujdesej për të gjitha, por në bisedat e tyre ishte diskutuar që Ismaili do ikte i pari, Elena do të ikte pas tij dhe në fund fare ajo thotë duhet të ngelesha. Pra, një far kohë pas tij për të kryer ca punë të fundit. Ashtu si qëllonte që pas një darke të gëzueshme të vënohesha për të sistemuar enët dhe gotat e kristalit ose për të fikur shandanët. Një darkë e gëzueshme e ka quajtur ajo gjithë jetën me kadaren, dhe një darkë e gëzueshme për të gjithë lexuesit e veprës së tij, për gjithë shqiptarët që ka shkruar në Shqip, por edhe për të gjithë lexuesit në gjuhë të ndryshme të pafundme që është botuar vepra e tij. Cila është merita më e madhe e shkrimtarit Ismail Kadare? Është merita e çdo gjeniu të letrave të gjithë botës që jep botës krye vepra dhe veçanërisht në rastin e Ismail Kadares. Një merit që bëri gjuhën Shqipe, që bëri Shqipërinë, një vend kaq i vogël, një gjuhë kaq e vogël, Shqipëria e bëri të njohur. Pra ishte një marrëdhënie ndërsjellë midis shkrimtarit edhe Shqipes, që i dhanë njëri tjetrit në mënyrë të jashtëzakonshme. A bëri ai të njohur Shqipërinë në botë përmes librave të tij? Absolutisht. E padiskutueshme kjo është e padiskutueshme. E bëri të njohur, e bëri me dinjitet të njohur. Duke u përkthyer dhe duke u vlerësuar vazhdimisht, pra gjithë bota e pranoi veprën e tij si një kryevepër. A ka patur, po them, dy vlerësime në dy kohë për Ismail Kadare? Mund të ketë pasur më shumë se sa dy vlerësime, mund të ketë pasur gjykime, mund të ketë pasur paragjykime, por mendoj se për veprën jo, për veprën ka vetëm një gjykim, që është kryevepra. Dhe në fund të fundit, një shkrimtar i madh i përmasave të Ismail Kadares është vepër, është vepër, është kryevepra, ajo që ka rëndësi
është kryevepra. Mm-hmm. Nuk ka diskutime të shumta, nuk ka dy palë diskutime, dy palë gjykime për veprën e Kardares. Në fakt, unë do të ndaleshim pak sa tek përkthyesi i tij në gjermanisht, i cili shkruan se humbja është e pamatë për letërsinë botërore, jo vetëm për atë shqiptare. Ne jemi të vetëdijshëm ose të pavetëdijshëm, saktë them, për masat e Ismail Kadares? Është, jo, ne jemi shumë vetëdijshëm, ne të gjithë jemi të vetëdijshëm për masën e Kadares, absolutisht po. Domethënë e kemi përqafuar idenë që ai është një gjeni i letërsisë shqipe me përmasë ndërkombëtare. Por sa i përket asaj fjalës humbje, është ajo që thash pak më parë, domethënë humbje do të ishte realisht nëse shkrimtari do të ikte në një moment kur kishte ende për të dhënë, kur ende po e shkruante veprën. Por pasi e shkroi veprën dhe e la veprën, atëherë humbja nuk ka më kuptim dhe kjo është e mrekullueshme. Jemi marrë shumë në fakt me debatin po e cilësoi e meritonte apo nuk e meritonte Nobelin. Si e cilësoni jo, zoja Marku? Unë nuk e di se pse në fakt jemi marrë, sepse nuk do t'ishte pra, po të bësh një gjykim të arsyeshëm, them unë, çdo shqiptar nuk duhet ta diskutojë këtë gjë. Gjithmonë kam menduar që nëse Kadareja e merr Nobelin, Shqipëria automatikisht futet në listën e Nobelit për letërsinë, e atëherë kjo do të ishte e mrekullueshme. Pse duhet ta diskutojmë, a duhet apo nuk duhet? Sigurisht që duhet ta marr. Pa diskutim që duhet ta marr. Fakti që nuk e ka marr, nuk do thotë që ai nuk e meriton Nobelin. Ka shumë shkrimtarë në fakt. Ka shumë shkrimtarë që ndoshta padrejtisht e kanë marr, ka shumë shkrimtarë të jashtëzakonshëm që nuk e kanë marr Nobelin. Kadareja futet tek ata që nuk e kanë marrë, por kjo do të thotë asnjë gjë. Çfarë i solli letërsisë son Ismail Kadare? I solli atë që thash pak më parë, njohjen, bërjen, pra dhënien e përmasës ndërkombëtare e për një vend të vogël si Shqipëria, kjo është jashtëzakonisht e rëndësishme. I tejkaloi ai kufijt ende pa rënë kufijt? Absolutisht i tejkaloi ende pa rënë, sepse letërsia e tij në arenën ndërkombëtare përpara se sa shumë kohë përpara se sa kufijt të binin, aty e kuptoi bota se çfarë shkruaj këtu, po dhe se çfarë ndodhte këtu përmes, më tepër se sa përmes rreshtave, midis rreshtave të librave të Kadares. Kështu që po, ai e bëri Shqipërinë të njohur jashtë kufijve përpara se të binin kufijt. Po flasim për një shkrimtar të tillë, Zoja Marku. Sa gjasa ka ose a ka gjasa që të kemi një të dytë si ai? Kjo është një pyetje shumë hipotetike, kush nuk do donte të kishte edhe një emër tjetër. Prej kaq vitesh nuk doli një i dytë. Ndoshta edhe kushtet në cilat ai ka shkruar, si thua, kjo nevoja për të përdorur metaforën, për të përdorur simbolin, pra për të mos folur në mënyrë të drejtë për drejtë. Në kohën kur ai shkruante, ndoshta ka qenë një lloj ndihmese, nuk e di, por unë thjesht në vend që të përgjigjem me po ose jo, do të përgjigjesha me dëshirën e madhe për të pasur dhe një kadare të dytë gjua shqipe. Po sot që flasim, doja Marko, e studiojmë ne sa ç'duhet Ismail Kadare? Po, mendoj që Kadareja është një ndër autorët më të studiuar, absolutisht më i studiuar i madje, mendoj. Është studiuar në këndvështrime të ndryshme, sepse në fund të fundit nuk mund të mos studiohet një autor duke e studiuar një autor si Kadareja, vetë studiusi me një vlerë. Edhe të gjesh këndet të reja shikimi mbi një vepër që ta lejon këtë mundësi në fund të fundit është mirë për gjithë secilin që do të merrej me veprën e Kadares. Mm-hmm. Po breziri, Zoja Marku, sa e njeh Ismail Kadare, a do duhet të bëjmë diçka më tepër për qënë më pranë? Shiko, Brezi i Ri ka një problem shumë madhë në përgjësi me njojnë e letërsisë shqive. Por nëse një diçka nga letërsia shqive, një pikërisht Kadaren, sepse është i përfshirë në programet mësimore në fund të fundit. Sepse kudo që të shkosh, edhe nëse nuk jeton në Shqipëri, nëse do të përmendë letërsia shqive, Kadareja do të dalë përpara gjithmonë. Kështu që në një farë mënyre, po, me aq mundësi sa Brezi i Ri ka ose ofron, ose me atë nivel që Brezi i Ri ofron sot lidhur me leximin dhe me njërin e letërsisë shqipe, më i njohuri është mbetet Kadareja. Mm-hmm. A duhet njohur më shumë? Patjetër që duhet njohur më shumë, sepse unë dyshoj, po kundërsa ky është një problem që duhet trajtuar në një diskutim tjetër, unë dyshoj që njohja është e thellë, pra nuk dyshoj që njihet vepra
them se njihet më shumë emri se sa vepra, flas për të rinj gjithmonë. Duhet bërë, duhet bërë shumë, duhet përpjekur shumë që ta lidhim brezin e ri me leximin dhe sigurisht edhe me emrin e Kadares. Ishte poet apo ishte prozator Ismail Kadare? Ishte poet dhe prozator. Kur i lexoj sot poezitë e tij, qëndrojnë në të njëjtën lartësi si dikur janë Margaritar Rezellitës, po dëgjoja tani në radio, se po përgatis disa materialet të shkurta për Radio Tiranën, edhe po dëgjoja disa poezi që vetë Kadareja i kishte lexuar, edhe ai i lexonte dhe unë i përsërisja, pra më janë ngulitur në memorie poezitë e tij të jashtëzakonshme. Është prozator, është super prozator, por të dyja për masa do t'ja jepja një loj. Po, çfarë të veçante ka Ismail Kadare në vargjet e ti dhe nga ana tjetër në mendimin e ti në prozë? Shiko, Kadareja u bëj njohur në fillim si poet. Kadareja u botua së pari, u botua edhe në Rusi gjatë viteve të studimet e tia atje. Poeziti janë botuar dhe në fillim poeziti janë botuar, më pas erdi proza. Ai solli një lloj revolucione sepse ajo që ndodhi në momentin kur poezitë e Kadares u shfaqën, u vurej që ishte një mënyrë tërësisht e re të bërit poezi. Nuk ishte pra, nuk ishte ajo metoda e vjetër në një lloj mënyre e beteve që shkruheshin më përpara. Pra solli poezinë e re bashkohore. Pastaj proza është një gjë tjetër, domethënë proza ishte ishte një margaritar i pakrasueshëm. Cilat mendoni ju, zonja Marku, nga këndvështrimi juaj do të jenë ato veprat të Ismail Kadares, të cilat do të udhëtojnë, po them unë, për te jetës? Unë mendoj që për te jetës është e gjithë vepra, është tërsisht e plotësisht e gjithë vepra e Kadares që ka për të mbetur, ka për të futur në panteon. Unë personalisht për veten time do të veçoja Kronik në Gur, një super libër që do të lexoja dhe të rilexoja me kënaqësi të jashtëzakonshme çdo herë. Edhe pse i shkruar herët, edhe pse është i shkruar, është një nga librat e parë që ai ka shkruar. Sigurisht Gjeneralisht i Vdekur është po ashtu një super libër dhe pastaj është Kukulla, libra që rrëfenja, novela po e quaj, nuk e di, që ai ka shkruar për të ëmën, një kryevepër e jashtëzakonshme. Në përgjithësi këto veprat e Kadares që kanë elementin autobiografik brenda personalisht i shijoj jashtë masë. Kjo do të thotë që pjesa e tjetër e letërsisë që ka të bëjë me lidhet pra me historinë e Shqipërisë dhe me legjendën e Shqipërisë, janë edhe ato janë sigurisht kryeveprat. Dhe Marku, të paturit deri dje po them në mesin ton, pra e bën njerëzore, po nga nesër e tutje. Çfarë pritet? E bën hyjnore. Nga nesër e tutje e bën hyjnore. Pra është ajo që thash, që tani mbetet vepra dhe tani që pjesa njerëzore nuk është më, ndoshta nuk është mundësia e këtyre goditjeve që kanë ndodhur vazhdimisht në kohë, domethënë të panevojshme shpesh. Tani mbetet vepra dhe lartësohet vepra. Kadareja nuk është fizikisht, atëherë na duhet të merremi vetëm me librat e tij. Dhe kjo do thotë që ai ishte një shkrimtar i madh, sepse nëse nuk do të kishte qenë një shkrimtar i madh, me vdekjen fizike të shkrimtarit edhe vepra do të harrojë. Po kjo nuk ka për të ndodhur me Kadaren. A ka merita Ismail Kadare vetëm po them në fushën e letërsisë apo dhe në fushat tjera? Sigurisht që ka merita kryesore është merita e shkrimtarit. Ai gjithmonë ka dashur të identifikohet si shkrimtar dhe me të drejtë në fund të fundit. Por kjo nuk do thotë që ai nuk ka dhënë kontribut edhe në mënyra të tjera. Për shembull, një nga kontributet e tij ka qenë modeli që ai ka dhënë lidhur me lirin, lidhur me kapërcimin e kujt. Largimi i tij në Francë ishte një kampanë alarmi, ishte një thirrje për atë që duhej të bënte Shqipëria për hapjen e kufijve. Ai ka qenë një mbështetës i jashtëzakonshëm i lirisë në Kosovë po ashtu. Pra ai ka edhe për masën sociale të që një intelektual me i të madhe duhet ta ketë. Por gjithsesi shkrimtari është ajo që mbetet në bosh të gjithë shkaje. Po, duke qënë se unë dalët dhe ju pak sa tek pjesa e luftës së Kosovës, ishte edhe më indjeshëm, më vendimtar, madje, çfarë bënte, po them unë, kaq të madhë në këtë aspekt, Ismail Kadaren? Gjykimi ti, ndoshta, gjykimi ti i kthjellët, ose ideja e ti, bindja e ti, që Shqipëria, bashkë me Kosovën, pra Shqiptaria, është pjesë
Evropës. Ne jemi evropian, ne jemi qytetar evropian, thoshte Katarea. Dhe pa diskutim, jo vetëm gjeografikisht, por edhe në të gjitha aspektet e tjera. Kjo ndoshta e ka kjo bindje që e ka udhëhequr, domethënë e ka bër, i ka dhënë një vlerë të jashtëzakonshme kontributit të tij. Bëri, po them, Ismail Kadere më shumë se ç'duhet për kombin ton? Më shumë se ç'duhet, jo, ato që duhet të bëj kushdo, çdo njeri duhet të bëj, do ishte mirë të bënte, disa nuk e bëjnë, disa më kujtohet një intervistë me Orhan Pamukun, i cili thoshte që kur shkrimtari i vihet në shërbim atë dheut, shpesh e shvlerëson veprën e tij. Kadereja në fakt, nëse i është vënë në shërbim atë dheut, i është vënë në shërbim në mënyra të tjera jashtë letrare. Ndërsa me letërsinë ai ka qëndruar fort, do ka kapur fort mbas mirëfillim mbas letërsisë dhe qenit shkrimtar. Kjo e ka bërë veprën e tij që të mbetet, sepse po ishte një vepër moralizuese të themi, kishte për të zhvlerësuar dhe nuk ishte kështu, nuk ka ndodhur kështu. Zemar, rekomendoni që të duhet të marrim, po them, nisma, sidomos në pjesën e arsimit tashmë për Ismail Kadere? Në pjesën e arsimit, Kadereja është me dinjitet i përfshirë, pra në programin mësimor, ai është i përfshirë. Ndoshta duhen marrë nisma për brezin e ri, në mënyra të ndryshme, brenda shkollës, jashtë shkollës, në të gjitha mënyrat, për t'i lidhur ata me leximin, e përpasoj edhe me leximin e veprës së Kadares. Por Kadereja në fakt, institucionalisht, ka qenë i vlerësuar, është i vlerësuar, pra e ka vendin e vet. Çfarë mund të bëhet më tepër? Ndoshta mund të bëhen me siguri, po ai është në programin mësimor. Qartë. Zemar, po falenderit shumë për këtë intervistë. Faleminderit ju.